Për shëndetje, sot kam vendosë mjo të rëgu edhe një recetë naturale tepër efektive e cila shërben për ata personat të cilët vuajnë nga kapsleku, përbërse që na nevojiten janë një gotë të ujtë, ujtë të ngrohtë, një lukë të gjelës, vaj ulliri, si dhe lëng të limonit. Morim vajin e ullirit, pra një lukë gjelës, edhe e hedhim në ujin e ngrohtë e përzina. Mandej shtojmë lëng të limonit. Prap e përzina me lukë. Edhe këtë përzirje, pra, e përdorni kështu çdo mëngjes në borkun bosh, pra tesull, e pini nga një gotë nga kjo përgatitje e ujit të ngrohtë, vajit e ullirit edhe lëng të limonit, e cila ka shumë efekt, pra, për ata personat cilët kanë probleme me kapslekun. Çdo mëngjes, pra, tesull në barkun bashkë e pini nga një gotë nga kjo përgatitje. Mos harrojmë se limoni është shumë i mirë edhe ka shumë vitamin C, po ashtu vaji i ullirit është tepër i shëndetshëm edhe uji i ngrohtë është shumë i mirë, po të pijet në tesull. Kjo ishte pra receta natyrale për ata personat cilët kanë probleme me kapslekun. Ju falenderoj për zemërsisht juve e ju përshëndes deri në recetën e radhës. Miru pofshim!